Presidenti Republikës Ilir Meta, gjatë një intervise në televizionin A2, ka deklaruar se Shqipëria qeveriset nga një grup i strukturuar kriminal. Si pas presidentit, hetimet për çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me korrupsionin nuk mund të bëhen, pasi problemi nisë që të këshilli ministrave. Meta shprej se inceneratorët janë afera më e pashëmbull, por që tregon se kush në qeveris. Në qofë se kapet reforma ndërgjësi, si që është kapur, kush do të luftojë korrupsionin? Si do të luftohet korrupsionin? Mjafton, shikoni, studioni, vetëm aferën e inceneratorëve, 430 milion euro të paguara nga taksa pagusi shqiptare, do të shikoni se çfarë grupi strukturuar kriminal e qeverisë këtë vend. Natyrisht që hetimet nuk mund të ecin dhe të shkojnë atje ku është burimi i problemit, sepse është në selin e këshillit të ministrave. Presidenti Ilir Meta thotë se po tentojnë të shkarkojnë përmes gjykatës kushtetuese, pasi prishi planet e armiqve të Shqipërisë për të cënuar sovranitetin e vendit dhe të Kosovës. Ndër të tjera, Meta ka thënë se do të mbrojë deri në fund institucionin e presidentit të Republikës për të mos u cënuar integriteti i kreut të shtetit.